Është shuar në moshën 96 vjeçare aktorja shqiptare me famë botërore, Irene Papas. Irene Leleku Papas ka luajtur role të ndryshme në 90 filma, teksa ka luajtur në filmin e titulluar Një fëmijë quajtur Jezus. Roli i saj më i shquar është ai Penelope në serialin italian Odiseo, së bashku me legjendarin kosovar Bekim Femio. Gjatë bashkëbisedimeve që ka pasur me aktorin shqiptar Femio, ajo ka pranuar origjinën e saj shqiptare. Vet aktorja në një intervistë pyetur se pse ishte kaq e smerë, është përgjigjur pyetjes duke folur për prejardhjen. I ngjajna nësime, nëna ime ishte e zmerë si on, ajo vinte nga Epiri, ndërsa i madh vinte sipas gjasave nga Shqipëria. Ndoshta jam shqiptare ose gjysmë shqiptare. Peloponezi është përplot me shqiptar, u shprah Sokojren. Unë nuk mund ta lë këtë botë duke mos e thënë të vërtetën. Unë jam shqiptare. Kam lindur në vitin 1926 dhe mbiemri im fillimisht ka qenë Leleku, ka thënë ajo. Irene filloi karrierën artistike që në moshën 10 vjeçare si këngëtare dhe kërcimtare. Ajo mbaroi studimet e larta në shkollën e dramës të teatrit kombëtar të Athinës. Roli i saj i parë në kinematografi ishte Ëngjëjt e Humbur, teksa më pas karriera e saj shënoi shumë role si heroina e tragjedive klasike greke.